Ndërmjetësimi në këtë orar dhe në rubrikën shemi në gjyqe ka emrin Eni Çobani. Përshëndetje. Përshëndetje. Ndërkohë, sot kemi dy bashkëshort. A, burri ka sjellë gruan. Shohim insertin e bujarit. Kam 40 vjet martes. Unë kam 40 vjet martes. Dhe 40 sekonda si kom provu të dy divanet. Se njona rrite baba nuses dhe këtë tjetra rrite vjera. Mu më thyma te për shpina të nëndë karike se sa në kamion. Shumë i kurinia. Bujarë janë kohet. A? Tani, ne sot të dy në fakt, kemi dhe ne të dy një ndërmjetësim. Se? Sepse situatat që do përjetohen këtu, kështu e kam menduar unë. Vërtet. Kemi tjetuar edhe ne të dy, kështu që besoj që do shikoj sot opinionin tënd për rastin. Okej. Okay. Ftojmë zotin Bujar. Mirë se vjen. Përshëndetje, përshëndetje zonja Eni, përshëndetje Artit. Përshëndetje o popull i mrekullueshëm. Mirë se vjen, me sa kuptuam je kamionist. Po. Sa vite ke që punon si shofer? 27 vjetë që punon kamionist. Po. Dhe 23 vjetë që rrike rrike. Në shtëpi? Normalisht. Po pse? Po pse jeta e fështirët. Tu ke pas dy prindrit e nuses, pra ne e kom pru sot, këtë derë, kjo është dera bamarësis, që puqen njerëzit dhe të mirë dhe të shi. Kurse unë kam bo mirë gjithë jetën, dhe jam qëti keqë këtë moshë. Po pse? Sepse nusja im i ka dashë prindrit, pa? Jam bëgjojna të pa drejta, kundrejt me e. Këtë gjitha e ka pas tre motra, ka dhe një vla. Dhe vla i atyre tani e ka praktis nënën një plak, një engjull 87 vjeqe. Por noni më zoj, është noni, kush e praktis nënën, ka praktis veden. Pra, ajo zonja ty është vira juaj? Po. E ka emrin? Hajrije. Hajrije, zonja Hajrije të përshëndes. Përshëndetje. Mirë, për para se të vijojmë, le të shohim se çfarë ka thënë bashkëshortja juaj fillimisht. Burri është burr, nëna është nën, unë nëna nuk e lë, nëna do rrim me mua në shtëpi sa të rroj gjithë jetën. Burri dashuri, dashuri iki. Haxhireja mes nënës dhe teje zgjedh nënën. Ta zgjedhi. Ti këto zgjidhje, nënën tënde apo bashkëshorte? Nënën. Unë. Ti? Unë. Po. Nënën. Nëna nuk kullet dhe nuk shitet. Unë jam djali. Po. Jam dhondër. Dhe kom bo ti, super dhondër kom bo. Që nuk të kanë. Ate që kom bo unë, me gjykoj popli nuk e bon njëri në botë. Okej. Okay. Ja ku e ke. Merë atë plakën atë, ajo është flori. Pyteni ku se kom që. Gjithë botën ka brendë me mu. Po nëse është flori, mos i thuaj plak, thuaj zonjë. Zonjë, ajo është për mua është zonjë dhe mbetet zonjë. Exakt. Regull. Sepse edhe që parë, do me thëmë, fjalla plak nuk më pëlqenë. Nëse. Okay, jo, nuk ka problem, thjesht. Me qënë se jemi në ekran, disa gjërat, disa pikat i vendosim bi i. Ftojmë bashkëshorten të ndezojnë Haxhira. Mirë se vjen. Përshëndetje zoti Adrit, përshëndetje zoni, përshëndetje publikut. Të shohë të emocionuar, çfarë ke? Kam 40 vjet martesë, nuk e di për çfarë arsye burrin ka sjell këtu. Ta them unë arsyen për çfarë ke ardhur këtu. Zonj, do ta them unë arsyen, ta marrë vesh dhe publiku, për çfarë motivi ka ardhur këtu ti? Prit pak bujar, sepse së pari kemi zonjën Eni. Përshëndetje juve këtu në studio. Përshëndesim të gjithë shqiptarët që po na ndjekin në këto momente, një përshëndetje të veçantë për gjithë shqiptarët në Danimark. Përshëndetje të gjithë shqiptarëve në Danimark për dashurinë, respektin, mbështetjen seancë pas seance. Faleminderit nga zemra. Përshëndetje të gjithëve atje. Faleminderit. Përshëndes shumë përzemërsisht Bujarin. Faleminderit. Zonjën Hajrije dhe njëkohësisht dhe zonjën Haxhira. Faleminderit. Përshëndetje, por unë do të tras xhiku. Si të shtretë dhe familja, apo okay. Jo? Përshëndetje, Gjiku. Përshëndetje. Bujar, e fillove po. Me ca thënje që na emocionove, po. Pa tjetër. Po. Por Hajria nuk është nëna juaj, është nëna e bashortes. Po.
Dhe the një fjalë që unë nënën time do ta mbaja. Normalisht. Tani sot me Haxhiren dhe Hajrien, çfarë problemi ka? Kësaj vdiq një motër. Po mia, o burr, tani o, do t'i themi të gjitha këtu? Që të gjitha do t'i themi, kemi ardhur këtu me usqaru dhe të marrim vesh popullit se kush je. Ajo është në naive. Ju. Ajo nënën, është në naive. Nënën Maja Zoj. Nëna është një në botë. Nuk i dhe pse kanë hedhur ato të tjerë, do ta hedhë unë nënën. Mo personalisht nuk më intereson. Unë jam nën vet dhe nuk e hedh dot nënën poshtë. Ajo do rri me mua. Zoti Ardit, atë që më kanë dhënë mua s'duhet të ndodhë asnjëri ta gjykoj popullin. Shkova e respektova las kamionin, kam respektu se i vdiq motra. Një vllaj kësajt, boni kurth, ka ngrit dorë, kundrejt meje, dhe atë kanë shkit, nuk janë... duke i rritur motrën e... Po çfarë ka ajo motrës? Dëgjoj, çfarë ka ajo na? Lutem shumë. Ajo është një tasun. Ajo është një fëmijë 80 vjeçë. Nuk më intereson. Unë nuk e praktikoj. Unë jam deri ku nuk baj më. Unë nuk mundem ta hedh poshtë nënën time. Nuk e hedh dot poshtë. Po çfarë dush me nënën? Nëna është ajo, ja nuk është tema. Se unë jam thash, jam nën vet. Nëna ka një djalë. Nëna ka një djalë që ka braktis, e ta ngjojnë gjithë. Mes katër rrugëve. Një zonjë atje, 87 vjeqe. Po dakord, a i është maskara, a i është një djali pa mëqirëshë. A i është maskara, i maskara e dhe. A i kërkon të ndaj motrën nga buri, ne dhe të rritë vetë rahat. Ne jemi të ndarë, zoj, ne jemi të ndarë, publikisht. Se mërë buri. Po, po, unë nuk ju dorojë mo, kam 23 vjetë që ju dorojë, kam 23 vjetë që dorojë, i kam rrugullu për ditë të ujë, edhe unë jam boj keqë, jam boj me pseudonime nga më të nërshëm, regull. Që unë nuk duhet visha këtë derë, jo, se vla jo të kishtë mëshirë, do të mandë të në vetë atje kështë. Sot me mund të sa fëmi jeni, Zonja Haxhire, sa fëmi jeni, sa fëmi. Ne jemi... Ulluni janë ty, jo, kujdes, okej. Do doja të ule, shqit që të qëtësojni. Zonja jeni kemi qenë 4 dhe një motër ndrojetë. Në ndrojetë. Ullu, dashur, ullu. Ushlime, ushlime. Qëtësojnë. Tani, ullu dhe ti, ka ne gjithmonë të kun për arsye sepse unë kam një vla. Po, si tradit që kemi në shqiptarët. Po, pa tjetër që rritë e djali, por sigurisht kjo nuk është detyrimisht që rritë e djali, motri dhe të vajza. Tradit budalesh, dha jo të bëjqef, e unë duhet bajtë të nglët e nanës babës tatë. Po, jam dakord, pa jashtë nanë. Mos i diskutoni, të nglët e më qumë. Mos i diskutoni këto probleme. Mos i diskutoni. Dhe a i, Zonja Njajeni, nuk e ka parë për 20 vitesh. 20 vitesh ka parë nënën? 20 vitesh as nënën, as babaj. Po pse? Po pse nuk donë, nuk donë shoqja, nuk i donë në shpi. Ato kërkojnë rahat, Zonjeni, kërkojnë rahat ti, a i që është djali, i asaj zonja tje kërkojnë rahat. Pra zonja ka një djali, dhe i tre motra që jeni ju. Dhe ky djali ku jeton, zonjë, ku jeton djali? Djali jeton në Itali. Në Itali, pra, djali është Itali, dhe ka 20 vjetë që nuk e takon nënën fare. Asë njerë ka ardhë një afë para se të vdiste babaji. Dhe baba im ka ne gjithë jetën të kun, kam 23 vjetë që rritë. Po keni qenë gjithë jetën me se të ndikë, më nga baba jo deri ka jo që vdikë tani. Leri këto mua betë. Po qëpaj ka mund tani, unë kam qenë e drejt me këta. Nuk më intereson. Unë kam qenë e drejt me këta. Ke qenë e drejt, ke qenë e drejt, ke qenë e drejt, ke qenë e Bujar, e skaru pak, qërë. Bufan, jo, kam vetëm një pyetje. Në atë shtëpi që keni qëndruar ju, e kujt ka qenë, jote apo Haxhire? E bujarit. Ne në Itali ka. Do ti më zoti Haxhirit. Shtëpia jote. Po më zotri. I bujarit me Haxhire. Po mirë, ne bashkë me zonjën. Nuk më kupton. Kur martohen, nusja ose shkon ke dhëndri ose dhëndri shkon. Jo, jetoj në Itali. Itali. Jetoj në Itali. Itali. Jo, jetoj në Itali. Jetoj në Itali. Dhe që ditën që kanë ardhur prindit e mi në Itali, kanë jetuar me mua. Bujar, çfarë ka ndodhur në fakt? Çfarë ka ndodhur? Ti ta kuptojmë. U kërkoj që se kjo tani një bashkëtesë normale ka qenë. Jo, për mua ka. E ke mbajt vjerin me vjerën. Ke bërë shumë mirë, je një dhëndër shëmbullor. Patjetër, pa diskutim besoj dhe zonja e ri e këtë thot. Tani ku e ke problemin? Problemin e kam që djali i kësaj. Se njëri do t'i mbaj pleqë to bujar. Ku ti bie tani për pjesë? Jo. Un mbaj pleqë te bashortit tim. Juve mbani pleqët e bashortes tuaj. Ç'ke ç'i bën? Ti je zonja Heni se je nuse. Edhe atë si jam nuse. Je nuse në atë shtëpi që marr vjerrin tat. Po nuse jam, po se nuk e kisha dhënë shumë, se kemi pasë ndarë me ligj këtë punë. Por kam respektuar zgjedhjen që kemi bërë në familje, apo jo? Po zgjedhje. Që juve keni bërë këtë zgjedhje që në fillim. Jo, dua të them, ka jetuar me djalin dhe më pas erdhi te ju. Djali ka ndjer gjithmonë jashtë. Shkonin tek djali, më shumë se një jam nuk rinin, çrrisnin. Jemi mes rrugës dhe të bënte në orën 2. Të tatë të dypsa makinës dhe nesër mes do mersha kamionin, do mersha këto plejt. E kësaj. Tani, nëna juaj me babajnë, se tani ka dhe pak të drejtë,
Zoti Bujar. Tani të themi atë që është, se zakoni në Shqipëri flasim. Zakoni në Shqipëri është sikundër më tha mua, je nuse dhe duhet i mbash. Më pëlqeu Bujari me atë domosdoshmë. Dakor, zonjë. Pra, harroi Bujari që Bujar, unë u martova me Bashortin. Po, zonjë, pse duhet të më pra, ëndër? Unë jam ishte shumë e bukur. Bi norma. Ke bën. Bi norma. Zonja Zonja Xhire, na të vjen ku jeni ju, duhet të ishte ai aty. Pushon dhe kuptohet ajo. Duhet të ishte ai fler aty, falni për shprehen. Ai është fler për nënën e vet. Rregull. Dhe unë nuk dora asë dëgjoj, asë të pak zdroj. Nuk kam mosh me drumon. Cila është ankesa jote, Bujar? Ankesa ime është, zotë ja ditë, që nona kësajt jeton në Durrës me një shtëpi. Ja, këtë desha të them pra. Kush është banesa se nuk më lart të vazhdoja? Banesë, kemi një banesë të zonjës. Ka një banesë. Po, në qytetin e Durrësit. Që ajo banesa, për mendimin tim, nuk bën as 20.000 euro. Po. Le të rregulloj nënën e vet, ta strehoj, ta sistemoj. Zona e zonjës. Pastaj kocën e vet dhe unë të jemi qet. Zonja e zonjës. Ai ka bërë pra juve nuk pranoni që zonja e rit vazhdoi të banoj. Pra keni pasur ndonjë akuzë juve për zonjën e rit? Ke pasur ndonjë akuzë? Maje. Unë do ta marr ditë. Maje. Maje. Unë nuk jetoj më me ty zonja. Vllai im ka bërë një poshtërsi. Se pa, kemi pas një banesë tjetër, po pra, më madhe, e ka shitur dhe ka blerë një banesë. Ajo ka qenë banesa e pare në nësuaj. E parë që jemi gjithë në trungë familje. Po. Ka blerë një banesë tjetër. E keni dhe, shitur atë. Po, e ka shitur dhe... Dhe juve nuk kam, ju tha asnjë fjalë kur e shiti. Ai po, kur e ka bërë. Dhe u shit banesa e parë apo jo? Është pronar ai dhe babi. As mami nuk e ka bërë pronar shtëpie. Unë dua të di tani, kjo nën e këtyre fëmijë, kjo na ka rritur neve. Jo ne kemi rritur atë. Po pra. Dhe kjo nën nuk ka të drejtë në atë shtëpi. Atëherë dashur, edhe një herë. Për te emocionit që juve ju sjell në këtë moment kjo seancë ndërmjetësimi dhe në fakt është shumë e rëndë. Edhe njëherë i drejtohem të gjithë publikut shqiptar. Si ka ardhur kjo ditë? Dhe në këtë sallë vjen një zonjë 87 vjeçare, nëna e katër fëmijëve. Të hidhet poshtë. Dhe mos të gjej vend tek asnjë nga fëmijët, kjo është gjëja më e rëndë që mund të ketë një ndërmjetës apo një njeri si unë përballë për ta zgjidhur. Pra si mund të zgjidh unë nënën tuaj, e nderuar? Pra ajo nën ka bërë 4 fëmijë. Ka rritur 3 vajza dhe një djalë. Dhe sigurisht ju jeni martuar të gëzoni familjet tuaja, po ka ardhur një mosh zonja sot. E kanë praktisur zonja Eni të gjithë. Po pikërisht pra, si mundet? Si mund të praktisesh? Pra, nëna juaj vjen sot tek unë, që unë t'i gjej vend me 4 fëmijë, e kuptoni apo jo? Ku kemi ardhur? 23 vjet janë që rrin tek unë. 23 vjet. Dhe mbas vdekjes babit, prap a im, unë e them maskara, nuk e quaj vllat e fare, sepse ka arrit që të më vetë dorë motrës 60 vjeqe. Ja ku i kemi një procedurat, ka... ja ku i kemi. I kam bërë pa ditë dhe prap nuk e kam ndjekur se duke menduar se prap nuk dua ta shkatroj vllajin nga familja. Prap jëmë dërmu zemër gjërë për mos me lëndu zemër në asaj zonjës atje. Po ajo është një nërë. Si kom pëtë nuqë. Edhe duhet të qëndroj akoma. Që ku ta edhesh ajo bjen, zonja pra në datën 4/5/2023, në orën 22 të mbrëmjes, pra në orën 10 të darkës, në komisariatin e policisë Durrës është paraqitur shtetasi Bujar Xhezairi që e kemi këtu prezent, i cili ka kallëzuar se është dhunuar fizikisht nga kunati i tij shtetasi Gzim Bullari në banesën e vjerrës së tij. Pra ju keni qenë në banesë të zonjës dhe ka ardhur Gzimi aktualisht vajti për me çu pensionin. Jo, zonja Eni, ishte kështu problemi. Regull, na fliq motra, nëna ishte tek unë në Itali. Po. Dhe na çoi, na thiri, i ka çu mesazh edhe fëmijëve të mi. Po. Nisë nënën të vi. Po ajo 97 vjeçë nuk do ikte vetëm. Nisuni. Dhe unë me gjithë atë, se dhe ajo motra tjetër i ka vur dorë asaj nënë 87 vjeçë. E ka rrafur dhe më kanë thidhur komshit. Hajde merë nënën tatë se po vun për një pikuj, s'ka kusht t'ja blej një pikuj. Dhe unë tani, si mund t'a leja të nën, unë prap në atë gjëndje, kam faj unë këtë mes, unë, ajo është nën për mu, se m'ka bërë. O pëse unë kam pasurin? Nën, ajo është nën ajote. As pasurin? Ajo nën është për mua, po për juve është nëna juaj, zonjë, kështu që pa tjetër. Edhe shkua në zonja Eni dhe a i në nëzori për jashtë. Nga ka thënë, kjo nën letëri, nëna si kishe bërë asë një gjë. Të rrisë se kjo është pleqëriska, ju dini për jashtë. Thash, unë të dalë për jashtë,
Kjo, unë jam zonjë shpije, thashe jam ngotë shpije, këtë shpita kam ndërtuara unë dhe buri im. Dhe aty fillun debatet. Shkova të ne, mora pensionin e nënës, për t'ja që nënës që mos të rinë të palek, po? Bash me pashaportën, se mendova se nëna do rinë të 20 ditë si që kemi në zakon. Zakonin, po. Shkova të nesme, bash me burin, edhe i thash, këto janë, sa kemi hyrë në palatë, zonja Eni, a i më tha mu, ti futë dhe buri jo dali për jashtë. Jo, i thashtë, asë mënyrë, buri im nuk del për jashtë, sepse buri im është a i që po të manë. Ja, tere, qa kërkon nga unë, qa kërkon nga unë, zonë, qa kërkon nga unë, të lutëm shumë. Për dhe sa gjendë ja rriti aty kur zbanë, unë nuk e du më në nëndatë. Unë nuk e du. A tere, unë do jetoj me në nëndime. Unë do jetoj me atë, dhe këto ditë që i kanë metur asaj, unë do jetoj me, unë nuk e le do vetëm. Jetoj me djalin, ti shofi dashurinë nënës se sa ka pa për vitesh, për 30 vitesh. Atere, duat kuptoj kalzimin që keni bërë, inderuar. Më trego pak si ndodhin gjarja se shumë e rëndë, pra ju jeni goditur nga vaj zonjës. Gjarja ndodhi. Dhe nga djali zonjës Ajrie, ku nati juaj. Të lutem, qëfar ka ndodhur? Ato kanë qenë tre persona, po? Bashka i menusen dhe nipqa që kemi, nipqa kësaj, motra saj që ka vdekur, unë e kam bo, e kam birsu. E kemi rritur, e kemi birsu. E kam birsu, i kam dhënë bjemin, i ka dhënë bjemin e vetë, kjo është e vërtet. Rodi botën, kur vjenjeti, arritën të vendorë dha sajtë, dhe vlaj kësajtë, bon një kur, tre veta, unë që i pa i pregatitën, edhe të në tunë. Po erdhën ato dy, tha, ne do t'i rafim. Po raport mjekësor, ke marë? Qa? Raport nuk marë, sepse, mendova, mos me lëndua atë zonët i akoma. Ti po e të rëmurin, nuk të amaj, e kanë praktisë ato tjerët, unë nuk e praktisë do. Praktisët e ti. Praktisët e ti, nërën që i praktisën ato dy. Nuk mund e mërbun, ta praktisë do. Praktisët e ti. Për para se të kalojmë në publicitet, ndëshkoj një moment ke nën Hajri, ja? Eja me mua, eja me mua, unë kush jam, Arditi. Mirë, si e ti, mirë, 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 mirë. Eja me mua, eja. Esi u bëkjo punë, por, ne tani, unë ty do të shoqëroj. Do shkosh në zyrën time, do pish një kafe, do rish për qefin tënd, se ti nuk duhet i dëgjosh këto gjëra, për mendimin tim, dhe ram dakord me zonjën Eni, që ti nuk ke pse. Jo, shiko, ka duruar që ka duruar, unë nuk mendoj që duhet të ri dhe të dëgjoj, qoftë edhe djalin e saj, në qoftë do të na flasë në telefon. Kështu që këto mamat e mira që kemi duhet t'i mbajmë në pëllëm të dorës, edhe nuk kanë pse dëgjojnë nga këto gjëra. Okej. Do të të shoqëroj. Pleqëria ka si fëmia. Pleqëria kur vjen e mirë. Mam një vdek se sa pleqëri. Jo. Sidomos si uni. Unë jam i bindur që do të shkojë gjithçka mirë. Atë ke qenë nona. Shoqërojni pak në zyrën time. Shikoni se mos bën nga tensioni për kafe, për në një gjë, jepi një qëfar të doj zonja. Okej, bëjmë pak publicitet. Jemi në pjesën e dytë. Unë jam shumë i lumtur që ne të dy bijem dakord për shumë gjëra. Dhe jemi dy fëmijë që kemi jetuar. Unë vazhdoj jetoj, po juve deri në momenti që mbajtët prindrit tuaj, pra bashortja juaj, kemi pasur gjithmonë prindrit brënda, nuk e kemi pasur kur të diskutim kush duhet i mbaj. Pra djali ka qënë njeriu që detyrimisht i mbajt i fëmijë. Unë nuk e di nëse do të kemi mundësi, do doja shumë që të lidheshi me vlajin. Po, edhe unë t'ashtu, se kam t'u arzimin e njëherë. Ta provojnë. Loja që t'ishtë a i sot këtu me mu, të përbalet, a i për deri sa nuk e ma nënën. Pa tjetër, ndoshta dhe gjimi mund të pranoj, nuk e dim. Nuk ja këthet takin nënës. Atere, nëse do nga dalin telefon, do t'aftojmë, Haxhire, do t'aftojmë, pa diskutim. Por, unë duat të ti tani, Bujarin, ka ardhur deri këtu, thot kam jetuar 23 vjetë me vjerin dhe vjerën, kam qëtuar vetëm në karige dhe si kam provu divanet në njerë, se tek njëri shtri është njëri dhe të tjetri shtri është tjetri. Ashtu, atere, në këto kushte... Faktikisht, djaliot, që stërgot vërtetën. Ai që është i vogël sot, do prishe kur të është i prindit, dhe unë të të gjumë djali, se i liru më dhamë. Po qarë bëjë, është në naive, unë nuk e lejoj në nëmtime. Unë të këtu, këtu, nuk e lejoj në nëmtime. Tu se s'meritoni unë. Nuk meritoni ke unë, ne keni unë. Unë të duhe dhe të në nëmtime. Nuk të duhe
Ajo që iku motra kësaj, i rita fmin, i lash shkollin, i lash kapa e Europën, me djersën tim. E prind të këta, thonë që i kam ble shpi, kam ble makinë, tre makina që kam bënë 100.000 euro. Po, që ato vetë nuk i dishim vetëm për vetë. Bujar, të lutem shumë, të lutem shumë, që gjitha do të kuën tu. Unë e bëj, thash dhe njerë, unë e bëj pra të në nëntime. Nuk e bëj pra të. Këtojmi, ne kemi 20 vjetë martes. Atere, më falni, pas 5 minutash do lidhemi me vlajnë Agjire, sepse ishe duke i dhenë makinës. Atere, për të bërë një përmbledhje, Arnit, për të situatë. Ne kemi Bujarin me Agjire, të cilët kanë jetuar 23 vjetë me prindrit e zonjës Agjire. Vdiq babaj, dhe vazhdoj nëna të jetoj me ta. Në kushtet në cilat jemi, ka ndodhur një ngjarje, pikërisht në maj të vitit 2023. Pra ka ndruar jetë njëra nga motrat e zonjës Agjire, janë mbledhur e tërë familja për vakin, ka ardhur dhe nëna me Agjiren, dhe në momentin që ka ndashur të takoj nënën në banesën e nënës në Durrës, ka dalë gëzimi dhe i ka thënë Agjires, Agjire do hysh vetëm ti, ndërsa ky do qëndroj jashtë. Ky që i ka mbajtur 23 vjetë prindrit e gëzimit. Pra ky do rinte jashtë dhe do hynte vetëm Agjiria. Të sigurisht do ta marrin përgjigje nga gëzimi, se kush e di gëzimi se çfarë mendon për Bujari. Atëre, në këto kushte, kjo nuk ndodhi, dhe me të drejtë, Agjiria thot, unë o hy me Bujarin, o sigurisht që nuk hy fare. Aty ndodh ajo që nuk duhet të ndodhe, ku gëzimi bashkë me një nip që Zoti Bujar dhe Agjiria e pas kanë birësuar vajzën. Dhe këndër burja saj i ka vërë tonë. A, më falë, ndjes. Atere burja saj, që ju keni mbajtur, pra dhe rritur, vë dorë mbi Zotin Bujar. Dhe me të drejt, Bujari paraqitet pranë komisariatit të qytetit Durrës dhe bën një kallëzim penal për rraje nga këta zotri. Nuk e kanë vazhduar, se këte e pyes, e ke vazhduar Bujar apo jo, të qështje? Ke vazhdova se nesër do ikshe, apo duke me ndu edhe për zonjen, mës me e lëndu ma tepër, me ndova se e i do këthesh, do mërë të telefon, do thotë të këmbo gabim. Atere, qëfar ka ndodhur nga maji e ndëruar? Pra, sot kanë kaluar gati 5 muaj. Tani, qëfar ndodhë? A i ka i kur ka marë bashkë dhe nusen, dhe i ikën në Itali, edhe nënës nuk i kanë folë fare, e kanë lënë aty vetëm. Pra, juve i ikët të tërë në Itali? Unë i ka para atyre. Unë i ka, zonja jeni, se unë nuk ndejta më. Unë i ka, u bërë shëri, se unë qa do bëja akoma prisja për shëri. Iku dhe gëzimi me bashorten? A i ka ikë më mbra. Po, dhe nënën e latë në shpi në Durrës 87 vjeqe. Po mirë, si mund të qëndroj ajo zonjë 87 vjeqe vetëm në banes në Durrës? A i nuk kishte galefare dhe nusja ti i tregon të turit nënës ati, logaritë se kush është a i, që një djalë nuk... Ne si kemi mbras një gjëa saj nuse. Ne kemi marrë të voglat e 15 vjeqe e kemi rritur vetë. Kush është majzdoj, jo nusa, se nuse ta shu dunë sot. Kush është saj nuse që do bjerën? Da ju i tregon të turit nënës në vdekje. Edhe qeshte. Po unë nuk bëja do të shërë. Nuk bëja do të se ishim në gjenaze. Dhe u bëdhe kjo rëmuj dhe thash bëhet ma atësarim më shumë. Atere, në banesën që qëndronë zonja Hajrie sot, është banesa e saj, sepse du të pyes dhe gëzimin për këtë. Pra është banesa e Arijes dhe babaj tuaj, apo është e gëzimit? Se ka një ndryshim të madh këtu. Unë të thash, unë nuk di, unë e di që babaj im, bas di, kjes të thash, që e kërkoj të vinë të firman dhe i tha babajt, unë do vi vetëm ditën e vdekjes, të ti do vdesër, dhe ashtu e bëri, dhe babaj pasaj e pa qëndrimin ati dhe gjysmën e pjesës, ma ka lanë një qërek mua dhe një qërek asaj motrës që vdikjë. Pa ju motra që vdikjë, që bëri, sepse për këte urejt a i maskaraj, pjesën e saj ja hodhi ati. Dhe unë nuk kam asë një dokument në ndorë, zonja Eni. Atere, babaj, pjesën e ti,
e ka ndarë në gjysëm. Gjysëm. Pra, një pjesë ta ka dhuruar ty një dhe një pjesë zonjës që ndroi jetë, apo jo? Dhe dokumentat ai ka marrë gjithë me vete dhe unë nuk kam asnjë dokument në orë, si të them. Kur ty dha babi, po. Kur ty baba jo të dha një pjesë. Ku e ke dokumentin që ke firmos? Po nuk kam qenë në shkollë më burr, edhe unë mendova. Unë mendova. Gjithë jetë kërkon të jetosh akoma me mua. Ça duhet ju baj unë juve? Ça duhet ju baj? Po s'ka. Edhe po nuk e ka mbajt. Po edhe nuk e ka pas me shetallik me ato më burr. Se kanë qenë. Unë kam menduar. Ka qenë familja jote. Një familje me djallëzira. Dakor, si babi jot? Po çfarë ka mund tani këtu? Fajin paguje ti. Paguje ti fajin. Ato ikën e lanë numrin e talent ty. Ti më makelon mu, vazhdo rrugën dhe maroj puna. Dakord, unë jam shumë i dobë. Po mirë, bujarë, ti... Po s'ma diskutom më problemin e manitat. Tani, zonja, merë ndo një pension të lutem ku shkon kjo pension? 120.000 lekë. Kam një pretendim dhe për pensionin këtu? Atëre, këtu linte edhe problemi pensionit. Pensionit ka pasmar, po. Hami kësajt ka pasmar 220 euro. Në Itali? Në Itali, po. Dhe ikën, mas ikën se kush është në Itali duhet të di, vinë kërkesa, po. Që... Lekët italianit janë asistencë. Po. Duhet të ajë këtu. Në Itali. Në Itali. Po. Jo në Shqipëri. Po. Ato ikshin, rrishin ka 6 muaj, dhe unë, për respektin asaj zonës atje, gënjesh a ipsin. Po miru, kur dorë që punë e ka bon, po miru. Dhe ajo që iku e bona me pension, me invaliditet, dhe kërkoshën se ishte Amerika. Regull. Ato donin të vinë në Shqipëri me zonja jeni dhe të menin pensionin. Jo, pa që i ka nartë nga Ipsi. Erdi vigjili, i thash zoj, këtu mos estimo se personi dhe personi në në kësajt nuk jetojnë më këtu. Po mirë më bujarë, ku do të aqoni këtë nën? Unë nuk ajo nën. Tani nëna në shpi vetëm si jeto për do të. Tani e mban të pak të në këtë shpi gëzimi. Se me të shof, pasuria është e gëzimit dhe e babajt tëndë. Pjesa e babait është ndarë për gjysëm, ju keni një qerek të babait, pjesën tjetër zonja që iku nga jeta, ja pas ka dhuruar vajt, pra do të thotë që ti pas ke një pjesë shumë të vogël në atë shtëpi, dhe nëna s'ka fare. Po mirë zonja jeni, kjo në nuk pas ka të drejt të marri pjesë në atë shtëpi, nuk ka të drejt të në jetoj në shtëpinë e vetë. Kemi zotin Gzim telefon. Përshëndetje, zoti Gzim. Alo. Përshëndetje. Zoti Gzim? Përshëndetje. Zoti Gzim Bullari, besoj? Po. Po, Gzim. Ju jetoni ku, të lutem? Jetoni në Itali. Në Itali, po. Ne jemi në një seancë ndërmjetësimi direkt në televizionin Klan me kunatin tuaj, zotin Bujar, dhe motrën tuaj, Haxhiren. Dhe prezent, pa tjetër, deri në këto momente kishim dhe nënën tuaj, por e larguam sigurim nga sala tani në këto moment që ju po telefononi për mos dëgjuar më tej. Pra, ka lindur një problem. Qfar do nëna juaj 87 vjeç Gzim në seancë ndërmjetësimi dhe juve jeni në Itali dhe nëna juaj qëndron këtu? Si është e mundur? Nëna ka djalë apo jo dhe ju jeni djalë i saj? Po e motër, më falni, po unë jam djalë i saj, po nënën time dhe im sot ka 20 vjeçë, motra e ka marrë ngarkim. Po, si e ka marrë ngarkim? E ka marrë me kontratë. Po? E ka marrë nga kima tje në Itali, i ka bërë dokumenta. Se është bërë? Po, i ka bërë bashkim familjar, i ka bërë bashkim familjar. I ka bërë bashkim familjar, mishin. Po? Më edhe, si ka morë aty, kanë nga 20 vjetë që marrë pension për nënën time, për ashtu, të ashtu që nënën ime ka nevoj për një, ato e lanë Shqipëri. Jo, e le ti Shqipëri mërë maskara, ti e le Shqipëri. Jo, të lutem. A, da, se do t'i pagush mirë, edhe të verifikohet zonja Eni, verifikohet se merë pension, dhe të bëjë dhëgari në pensionit nënës vetë. Pa, e të bëjë dhëgari nënës mërë. A i e ka kokën tës. Ate, ka mundësi të amënoj telefonin zonja Eni, se më fatë që nuk ka njëri o ty. Jo, janë këtu, unë ja u thash kush janë. Jo, ja u thash që janë. Të thash që janë, është edhe Bujari, është dhe Haxhirja. Larguan vetëm në nëntuaj. Atër e Gzim, pavarësisht që këto kanë bërë një bashkim familjar me në nëntuaj, dhe ju me të drejtë thoni që ka 20 vjetë nëna që jeton me Bujarin dhe Haxhiren. Sot, në këto kushte, që juve keni bërë edhe një konflikt, pra, mos e harrojmë edhe konflikti në maj, në momentin e trimit të jetës të motrës tuaj, të lutem. Atër e, si është e mundur që ju të thoni të hyjë Haxhirja në shpi dhe Bujari jo? Është e mundur se kjo konflikt ka lindur qysh me motrën tjetër që më vdiqë. Po? Dakor? Se dhe sa ishte gjalla jo,
fleshtë e mi, ju përgjigja jo. Së është e vërtet, zonja Eni? Nuk është e vërtet, zonja Eni, prindi të vërtet me mua. Kam dhe ditë pitarë, unë për këto punë. Po juve sa po thatë që e kam bajtur agjiria, 20 vjetë. Si që nga përgjigjur nuk është e vërtet, zonja Eni. E ka majtë i ka borë vetëm dokumentët. E ka morë, u se për të majtë për t'i borë, me t'i ka borë. Zonja Eni, e di një Itali që unë e ka majtë nënë dhe një durës, një palatë e di mërë maskara, mërë e depsizë, mërë palatë që ke le nënën tate me s'lukve. E shef që gote ti e le nënën të shi vetëm atë që ta që ti ka nevojë nënën. Mirë, si, mirë, se edhe i po ta lëri vajza, juve si djali vetëm, nuk ndjeni përgjegjësi për nënën tuaj. Unë kam pas përgjegjësi për nënën, përgjegjësi ti ka morë motra madhe në nga tim. Mirë, motra e madhe të lutem, motra e madhe, sot nuk ka mundësima. I ka marrë, edhe lekët e ka marrë. Zonja Eni nuk është vërtet, dokumentat e ka bërë ai dhe i ka nxjerrë për jashtë në mes të Italisë. Një moment, të lutem, atere, në kushtet në cilat ajo zonjë, nuk mund të qëndroj vetëm më në Shqipëri. Zoti Bujarë thot që nuk e marrë më në Itali, nuk kam se ta marrë. Atere, ka djalë nëna, leti dali zotë. Zoti Bujarë nuk e marrë më të shqisë, s'ka nevoj më për pensionin e plakës. U s'kom pas nevoj, më rëndë dërshirë ku je. U s'kom pas nevoj, s'kom nevoj, më rëndë lomë. Oj, pa ftyrë, më e njeri u bajtë të gjenerën, që e kështë të durës. Ta shi s'ka nevojë, më të marrë halë të vetë të qita. Ose më të qita, këtë voli, atje këmë Gzim, atere, të lutem, edhe njerë, të lutem, Bujarë, se nuk të gjojnë. Atje këmë përta pruar këtë voli, më së mërgjit. Gzim, atere, në këtë situatë, më së mërgjit u. Juve, nuk i dil një zotë në nësuaj, të lutem. Unë Nona im ka lekët e vetë. S'ku i ka? Po ku i ka? Po ku i ka lekët? Badanten edhe t'ja ta marrë badanten. Pra, njona jote të ri me badante dhe ju të rinë në Itali, apo jo? Edhe ti ma shpinë. Të lutem. Nuk kemi mundësi më otër me majtë. Se se ne gruja. Nuk kemi mundësi në 87 vjetë të ambani? Po pse qarë kërkonë ajo zonjë? Ajo me këmë me duar është. Sërse është rrirë edhe po kërtu në i shërbim. Ja, tashi që ajo pa e lenë komët dhe duhet, tashi e abandonunë. Nazil, kaloj nona. Tashi e abandonunë të, më edhe po që pa e lenë komët dhe duhet e abandonunë. Të lutem, Magjire, e abandonuan, jam shumë dakord. Po pranoj këtë që thoni ju. Atere, juve si djali vetëm i kësaj nëne. Qfar do bëni ju? Gjojnë, ka mundësi me folë vetë të unë, nuk kam qefë që të ndërhyn të jërë. Ka mundësi, ju Atere, unë do të lutesha. Kamu si, po deshe me marë mu privat, më me në privat, edhe flasim. Pra, doni të vini ju publikisht me Agjiren dhe me Bujarin? Po. Jo, unë atje nuk vini. Hajde. Po pëses vjen? Po të lutem. Hajde, do të rritë rajaos. Të lutem, Bujar. Ju pëses vini, zotë i gzim? Në qofë se këta njerës nuk janë të vërtet. Se nuk kamu si në ardhë. Zonja Eni nuk i ka majtë asë njerë nënën, i shoqa i thotë, se ti do bishë në nënti me këtu dilë për jash nga shpia, edhe gosat e veta këte i thonë, edhe një gjëtë tjetër dishë, i ka zënë venin e varit nënës, ku të varro që e kemi pagujtër me lekët e veta, ka futë motërën, ku të varro se tajë nënën, logaritës që paskara i është aji, ka futë motërën vënd nënës, i ka zënë venin e varit nënës. Ne duham të regullojmë nënën tuaj. Të lutem, s'ka gjëra për turp, tukëtu së shturp. Ju s'keni turp. Nuk ardhur nëna 87 vjeç me 4 fëmi dhe kërkon vënd. Ti nuk e turp për palaco, se ti gjithë jetën këshu i ki për zënë. Po ti se pas turp ti nuk ishte bokshu. Po ti e le nëna ke vëndri, mërë. O palaco, ti e le nëna ke vëndri. Gjithë jetën, i ke nëzirë për jashtë. I ke thonë enit që ja vodhe lekët motrës atë mba, ati e ke posta. Qa i ka mërë motrës, i ka mërë të fmi që ti si amashe fmi. Ti për një mund që e mërë motrën në Itali, e vdi që e mërë lekët. E vdi që e mërë për një mund, një kemje nuk i bëri motrës, zonja enit. Qa lekës i vodhe, më qa lekës i vodhe, më qa e ka qërë më mëmë që të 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 Qarë lekë është, zotë i gzimë? Nuk është e përti zonja Eni. Për qarë lekë është flasim të një? Lekët e zonjës të mamas tuaj? Ajo me dhe pensionin e mate vetë, zonja Eni, një dy lekës nuk fuste në shpite kunë. Edhe i toshte. I ka mua asit një motërë, mëjit, pleqa një ka joj, kam paputa. Pa, zemi, atere një përgjigje të fundit do doja nga ju. Kush do të mbaj nënën tuaj, zonjën a i rije? Hajde shi të shpinë dhe maj nënën.
Ajo, tash i ti dali për lekët i ka 10 milion lekë. Sa është e vërtetë? 10 milion lekë, ti gje badante nonës, ta marr atje. Sa është e vërtetë? Juve nuk e mbani. Sa juve nuk e mbani, apo jo? Ajo, ti shpinë që ojë nënë në azil. Tash i kjo që... Që nona ka nevojë me majt, kjo s'po e manë. Po ku që ka majtë nënën deri tashi? Ku që ka majtë nënën deri tashi, më zonja init, lute? Ishte me kome me dorë nona. Ajë se ka majtë asnjerë. Ti lutem. Po, asnjerë, ja e ke majtë. Asnjerë. Gzim, unë të presë rishë. Se komentat ku që ja boni ati, ve ja boni ti. Unë ja bërë, se ti ja dogje mërë maskara, ja dogje. Nuk ja dogje, unë asë toni, dhe ate motër që vdikë ti e shashe. Na ka shkatru shpinë, thoshë mërë palaco. Ti thoshe. Ma, palaçu je ti, ti je ti. Ti ke unë në tat po mi. Të lutem, mos ta degradojmë gjuhën deri në këtë pikë, të lutem. Neve kemi një problematik shumë më të madhe se kjo. Pra duam të gjejmë vendin e zonjës Ajrie. 87 vjeçe, nënën e 4 fëmijëve. Është e pafalshme që motër vlla, po 4, mirë, ka qenë dhe ajo gjallë deri sot, të lutem. Ajo që i majti, ajo vdiq. Urdha, ça përgjigje ti zonja ime? Po ça mos si. Atëre juve e mbani dhe një herë të lutem, zoti Gzim, ju e mbani po ju bëj një ftesë publike që nuk më takon mua. Nuk mund të vinë nëna juaj sot tek unë, dashur. Nëna juaj ka vendin tek ju, jo tek unë. Je djali i vetëm i nënës. Nona ka vini të shpia vetë. Jo, jo, e ka me fëmin, e ka me fëmin, se është 87. Fëmijet nuk janë aty, fëmijet kanë mund si me netë aty, të shi? Ati kemë solucion, nona, që e kemë netët e kanë, si kemë solucion. Pra, prap lekët ja kërkon agjires, jo juve, juve s'jep një lekë për këtë punë, apo jo? Kur s'jep lekë, zonjeni? Jo, ati ja ka lekët e plejshve. Së është e po që ka amre Po që ka amër kjo nën? Ja ke dhënë ti. Ma për vizitat atit në Itali, me që i ka bëja jo nën? Që ka për ajo nën? Ku janë, po ato lekë një, so i rinë në zonja imi? Aki e ka lekët e plejtë, që la baba im la, kur si baba im la, 10 milioni i la në banë, dhe i mojë kjo me dalë për sot plejtëve. Pra 10 milioni ka marrë Agjiria, apo jo? Nuk është e vërtet, zonja Eni, nuk është e vërtet. Nuk është e vërtet, zonja Eni. Zotë Gzim. Ajo është plerë, ma, ajo është plerë. Mirë, të lutëm, të lutëm. Ishte mirë, ishte këtu. Bujarë, ishte mirë, ishte këtu. Të përshëndes, zotë Gzim, e mbyllim telefonatën, sepse nuk mund të vazhdojmë më gjatë. Do flasim sërish, zotë Gzim. Ai të rrinë, zonja Eni, gënjen. Ai gënjen. Ai nanës besi ka pru një peslekësh. Të lutëm, të lutëm. Mirë, Gzim. Gjithat mirat ju urojmë, gjithat mirat, gjithat mirat. E pa imaginushme, një biset e til, zonja Eni, e djalit, me motrën, për babaj dhe për nënën, nuk i ka marrë nënën. Të fitet në këtë formë është e pa pranushme, zonja Agjire. Jeni në mosha të caktuara dhe nuk mund të flitet në këtë formë. I kam dhënë kaq, i kam dhënë aq, po sikur dhe asnjë lekë, dhe asnjë lekë mos japi nëna dhe babai. Ne kemi detyrim për jetën që na kanë dhënë, shërbimin që na kanë bërë, dashurinë e tyre. Bravo. Ti mbajnë deri në ditën e fundit të jetës. Po si është e mundur që djali i vetëm një gruaje ta tillë të flasin në këtë formë, ja kam dhënë lekët, leti marri badante dhe pastaj flasim. Zonja Jo Gzim, nuk flitet shu. Të lutem. Nëna juaj s'rrit dot tek unë, do të vitë ju. I ka thënë nënës do rrish aty vetëm si qen, dhe motra tjetër edhe ky, po nuk i thënë të vërtetat. Ja të shpjegoj pak si ka votuar publiku, ju lutem. Ata janë vlerëm, ata janë vlerëm, as kam mëshirë për nënën e vet. Ai nuk ka mëshirë për nënën e vet. Se po të ketë mëshirë për nënën e vet, ai një të lutem. Me një diferencë shumë të vogël, publiku është me Haxhiren. Sigurisht edhe publiku... Publiku është me nënën. Patjetër me nënën, është me nënën, patjetër, nuk diskutohet. Po është nënë, zonja Eni, ai e ka praktikë gjithë jetën, zonja Eni. Situata ka ardhur e tillë. Ne me Gzimin lam një komunikim sërisht, unë sërisht do ta marr në telefon se u bë pa mundur. Juaj e përdorur kërkoj ndjes publikut, ishte shumë e rëndë. Ai do dajë Zoti Bujar, juve përfundimisht. Dhe ajo zonja atje, që të gjithë kanë për të shujt, majni men. Po çfarë ka mund më burr? Çfarë ka mund? Ose më thjet. A dëgjove kush është vlla? A dëgjove, kush kanë qenë njerëz të gjithë jetën? Atëre, një lutem. Një pacit. Një ndërsir praktis në në vetë. Po që fa i ka mu që s'ka gro? Që fa i ka jo nën? Bani fajet. Zonja Eni. Bani fajet, zonja Eni. Unë jam shumë i shqisë, unë mund do të lejk. Nuk dëroj do të mo. Se kur ti shte këtë ishte mirë, do të qosha parkivolë. Pra, parkivolë do të qosha, mani men. Ate bashkë me familja ti. Jo, nuk besoj që ju ta bëni një vepër. Maj Eni men, maj Eni men. Maj Eni men. Do të ambani zonjën Ajrie. Absolutisht jo, unë jo. Unë absolutisht, kom thonë njerë jo dhe jo.
Unë do të marrë nënën ati, nga të dhumin, nga të palacën, nga të papapapati. Po ju e mbani për vetën tuaj, nuk e mbani për gëzimin. Absolutisht, nuk e mbani. Unë jo. Zonja Eni, unë do rime nënën tim, pa ju në nesër, do smuret, do spitalet. Pa tjetër, pa tjetër. U shë kontribon këto gjëra, mi zonja Eni. Ajo nën, edhe ato lek që i ka argjuar, mi zonja Eni, se në spital, se është pa duk, ati, të në gjithë në Itali, është pa dokumenta, po. është pa resident. Pra ato para, janë të vërteta që i ke marrë. Unë i paguaj, do të marrë. Ka nejtë 2 muaj me oksigen në shpi, kam paguaj të badante, se unë jam punë, zonja Eni. I ka bërë dogaria. Pa të reagjire, do rishë me bujarin apo me nënën? Unë do majë nënën, zonja Eni, se vjen keq. Majë nënën. Unë do majë nënën, vjen keq. Zonja Eni, miru papë. E pak zosh nënën. Miru papë. Mua vjen keq. Unë nuk e elë do të poshtë. Nuk e elë, zonja Eni. Unë du që aji im vla, aji nuk është vla, aji është katil për nënë vetë. Të vimë, zonja Eni, më ka marrë të apinë në shpisë, nuk kam asë një dokument. Zonja Gjire, nuk do të doja kur që ju të flisni për vlajnë në këtë formë, të lutem. Nëse nuk ka gëzimin, që të mbaj, ju ka juve, ka dhe një motor tjetër. Unë ka 23 vjetë, detyrimi është i të gjithve, gëzimi, besojnë basaj telefonate, do reflektoj, unë do të telefonoj sërisht, mbajni atë nën, sa i keni në jetë, to janë gjëra të rënda shumë. Zonje, ta shimë në bjetë. Gjala nën, i ke zonë të gjitha, nuk kam qartë e më, kështu që. Zonje Eni, kjo i bjenë që unë të shkatëroj familjen time, edhe a i të rinë që ndroj, po nëna vetëm i bashkon, nuk e shkatëron familjen. U se e do të atë, sa e është si fmi, unë e kutoj. Ajde, Gjire, ajde. U, licitet, mbara mesajt dhe do shkoj pak tek nëna, se është në shirë.